Izraeli ka vazhduar të martën bombardimet vdekjeprurëse ndaj ripit të Gazës së kontrolluar nga Hamasi, pasi grupi i militanteve kërcënoi se do t'i vriste disa prej rreth 150 pengjeve që i rëmbeu në fundjavë, nëse sulmet ajrore do të vazhdonin pa paralajmërim. Izraeli njoftoi se ka rimarr kontrollin e kufirit me territorin që kontrollohet nga militantët të Hamasit. Për mes kanaleve të ndryshme të transportit edhe 10 shtetas të Maqedonisë së Veriut janë evakuar nga Izraeli, njoftoi Ministria e Punëve të Jashtme. Një pjesë e qytetarëve gjendën në rajon që vlerësohet jo të sigurt dhe është siguruar transporti i brendshëm për të transferuar në vende të tjera. Komisioni hetimor për skandalin në rastin e onkologjisë ka mbajtur sot seancën e parë. Në kuadër të punimeve të këtij komisioni do të dëgjohen dëshmitarët dhe ekspertët, si dhe do të shqyrtohen aktet dhe dokumentet që lidhen me skandalin në klinikën universitare. General Major Uzan Ulutash e ka marrë të martën detyrën e komandantit të misionit paqërues të NATO-s në Kosovë, KFOR, në një kohë kur tensionet mes Kosovës dhe Serbisë janë të larta pas sulmit të muajit të kaluar në veri të vendit. Kjo është hera e parë që KFOR-i do të udhëhiqet nga një komandant turk. Përshëndetje të nderuar televizionistë, jeni me edicionin qendror të lajmeve në Klan Maqedoni. Izraeli thot se ka siguruar kufirin e tij me Gazën 3 ditë pasi Hamasi deportoi barierën për të nisur sulmin më të madh ndër dekada. Vendi po i drejtohet Shteteve të Bashkuara për më shumë armë, duke kërkuar municione dhe armë për sistemin e tij të mbrojtjes raketore Iron Dome. Gjendja tashmë e rëndë humanitare në Gaza pritet që të përkeqësohet shumë shpejt. Izraeli ka marrë në kontroll të gjithë kufirin me Gazën pas disa ditë luftimesh. Ushtria izraelite pretendon se ka gjetur të vrarë 1500 militantë të Hamasit pranë zonave kufitare me Gazën. Izraeli po përgatitet për një sulm të madh toksor ku qindra tanke, forca të ushtrisë dhe rreth 300 mijë rezervistë pritet të futen në Gaza. Kryeministri Benjamin Netanyahu ka theksuar se fokusi do të jetë shkatrimi total i Hamasit. Duke u përballur me një nga krizat më të rënda në historinë e tij, Izraeli kërkon armë të sofistikuara Shteteve të Bashkuara të Amerikës, duke përfshirë edhe sistemet e mbrojtjes raketore. Dëmet e mëdha ka dhe në Izrael, ku kryesisht është dëmtuar infrastruktura. Çfarë të them, energjia elektrike është ndërprerë. Shkatërime shqiptarë kudo në një shkallë shumë të lartë. Tingujt e sulmeve ajrore janë vërtet të frikshme. Ende nuk e besoj që jam gjallë. Nga ana tjetër, njerëzit në qytetin e Gazës po kërkojnë në porronojat e ndërtesave të shkatruara, qendrat e militantëve, bllokët e apartamenteve, spitalet dhe xhamit, madje edhe shumë banesa të tjera janë shkatruar nga raketat izraelite. Gjendja e rënduar humanitare në Gaza tani më po përkeqësohet ditë ditës. Agjencia OKB-s për fëmijët, UNICEF, ka bërë thirrje për një korridor humanitar brenda dhe jashtë Gazës, pasi Izraeli ka ndërprerë furnizimet me karburant, energji elektrike dhe ujë të pishëm. Hamasi ka kërcënuar se do të ekzekutojë një peng sa herë që Izraeli do të bombardojë një shtëpi. Sipas ambasadorit izraelit në Kombet të Bashkuara, Hamasi po mban peng rreth 150 persona. Shtëpia e bardhë ka lëshuar një deklaratë të përbashkët nga presidenti amerikan Joe Biden, si dhe liderë të tjerë botëror, duke shprehur mbështetje të palëkundër për Izraelin, duke dënuar sulmin terrorist të Hamasit. Irani ka mohuar përfshirjen e tij në konfliktin mes Izraelit dhe forcave të Hamasit. Megjithatë, udhëheci iranian përgëzoi veprimet e ndërmarra nga Hamasi gjatë ditëve të fundit. Teherani ka mohuar përfshirje në sulmin e militantëve të Hamasit në Izrael. Në fjalimin e tij të parë televiziv që nga sulmi, udhëheqësi i Iranit vlerësoi nismëtarët e këtij sulmi. Përkrasit të regjimit të Izraelit dhe disa njerëz brenda vetë regjimit kanë bërë deklarata të rreme në ditët e kaluara dhe vazhdojnë ta bëjnë këtë, duke përfshirë faktin se Irani qëndron pas këtyre veprimeve. Ata e kanë gabim. Sigurisht ne mbrojmë Palestinën, mbrojmë luftën, puthim duart atyre të rinjve palestinez inteligjent dhe trime që planifikuan sulmin ndaj këtij regjimi. Ne jemi krenar për ta. Shtetet e Bashkuara të Amerikës bën të ditur të hënën se Irani ishte bashkëpunëtor në sulmin e Hamasit ndaj Izraelit, por shtoi se nuk ishte prova që provonin këto pretendime. Edhe Rusia ka reaguar për akuzat e presidentit Ukrainas Volodymyr Zelensky, se është në interesin e Moskës së nxisë luftën në lindjen e mesme. Pretendimet e Zelenskit nuk kanë absolutisht asnjë bazë. Ky është një konflikt i vjetër. Konflikti palestinezo-izraelit ka rënë dhe shumë kontradikta të thella. Shumë mund ta dinë sfondin, por është aq i thellë sa jo të gjithë i dinë nuancat.
Ndërsa kryeministri britanik Rishi Sunak shprehu solidaritetin e tij me komunitetin hebre në Britaninë e Madhe. There are not two sides to these events. Nuk ka dy anë të këtyre ngjarjeve. Nuk bëhet fjalë për ekuilibër. Unë qëndroj me Izraelin. Mbretëria e Bashkuar qëndron me Izraelin kundër këtij terrorizmi sot, nesër dhe përgjithmonë. Gjatë mbrëmjes së të hënës, shtëpia e bardhë u ndriçua me ngjyrat e flamurit të Izraelit. Autoritetet e vendit thonë se mbrenda 2 ditëve nga Izraeli janë evakuuar 30 shtetas të Maqedonisë së Veriut. Së fundmi janë evakuuar 10 qytetarë me fluturime në vendet të rajonit. Përmes kanaleve të ndryshme të transportit edhe 10 shtetas të Maqedonisë së Veriut janë evakuuar nga Izraeli, njoftoi Ministria Punëve të Jashtme. Sipas njoftimit, 4 me fluturimin deri në Athinë, 5 deri në Podgoricë, kurse një person tjetër me fluturim deri në Stamboll. Numri i përgjithshëm i qytetarëve tanë të evakuar nga Izraeli te kalon 30, thonë nga Ministria Jashtme. Ambasada e Maqedonisë së Veriut në Tel Aviv në bashkëpunim të ngushtë me shtabin e krizës në Ministrinë e Punëve të Jashtme aktivisht punojnë për kthimin edhe të 100 shtetasve tanë që kanë kërkuar ndihmë për t'u larguar nga Izraeli. Pjesa më e madhe e tyre gjenden në vende të sigurta. Por si pas Ministrisë së Jashtme, një pjesë e qytetarëve të Maqedonisë së Veriut gjenden në rajone që vlerësojnë jo të sigurta dhe është siguruar transporti i brendshëm për t'u transferuar në vende të sigurta. Në mesin e tyre janë edhe dy shtetas në Ripin e Gazës, për evakuimin e të cilëve është ngarkuar Ambasada e Republikës së Maqedonisë së Veriut në Kairo. Si pas vlerësimeve të shtabit të krizës, në teritorin e Izraelit qëndrojnë deri 200 shtetas të Maqedonisë së Veriut. Pjesa më e madhe e tyre janë të lokalizuar dhe jemi në komunikim deri në kthimin e tyre në vend. Ministria e Jashtme ka përgatitur informat për situatën në Izrael me projeksione për ditët e ardhshme që është dorëzuar në qeveri e cila vendos për hapat e matuqeshme. Ministria e Jashtme rikujton se në dispozicion janë dy SOS telefonat kujdestar të ministrisë, si dhe telefoni kujdestar i ambasadës së Republikës së Maqedonisë së Veriut në Tel Aviv. Ndërkaq, kryeministri Dimitar Kovacevski, përmes Facebookut me rastin e zhvillimeve të fundit ka mbështetur popullin izraelit dhe ka dënuar, siç thuhet, sulmet terroriste të Hamasit, duke bërë thirrje që përmes dialogut të arrihet paqja. Me këtë rast, në shenjë mbështetje për Izraelin, mbrëm ndërtesa qeverisë ishte ngjyrosur me flamurin e Izraelit. Ministri i Punëve të Brendshme Oliver Spasovski nuk ka përgjigjëstruar në mënyrë të qartë informacionet për ambicjet e tij për kandidaturën për president të vendit dhe lider të LSDM-s. Sipas tij, ky debat do të zhvillohet brenda në parti. Ministri i Brendshëm Oliver Spasovski gjatë një interviste për 360 shkallë ka theksuar se disa herë ka dhënë përgjigje konkrete në pyetjen nëse ka ambicie të jetë kandidat për president të vendit ose lider i LSDM-s. Sipas tij, me rëndësi për momentin është të realizojnë projektet dhe reformat në ministrinë që udhëhiqet nga ai. Može li da kažete demantiram, odrekuvam, stavam točka, nemam ambicija da bidam nitu kandidat za šef na država, nitu lider na SDSM? Vete, vije možete me prašate bilo što. Kako jas ke odgovoram, to je moje pravo. I to pravo ne vi go prepuštam na vas kako novinar. Mislim deka vi dadov mnogo jasni, koncizni odgovori. Në pyetjen e gazetarit se përgjigja e Spasovskit nuk nënkupton përgënjeshtrim, ministri tha se është konstatimi gazetarit dhe se nuk dëshiron që ky debat të zhvillohet në opinion dhe media, por në parti kur të vi momenti. I pyetur për përshtypjet e opinionit se në periudhën e fundit është në fushat për promovim personal duke marrë parasysh prezencën në një sër ngjarje që nuk kanë lidhje me Ministrinë e Brendshme, Spasovski është përgjigjur se angazhohet që të jetë në kontakt të vazhdueshëm me qytetarët dhe se këtë më së miri e bën përmes kontakteve të drejtë për drejta. Kreu i VMRO DPMNE-s Christian Mickovski edhe njëherë i ka bërë thirrje LSDM-s që vendi të shkojë në zgjedhjet e parakoshme parlamentare, duke pohuar se përballja një zgjedhje është anketa më e madhe se kush ka për krahjen e popullit. Jas često pati zboruam javno, jasno i glasno deka unë shpesh them publikisht se në vend se të ikin, anketa më e madhe është përballja me popullin. Ndoshta unë nuk e plas të vërtetën, ndoshta matjet publike nuk janë të sakta, ndoshta anketat e krijuara në përshtabet e tyre janë të sakta. Ka vetëm një mënyrë për të treguar se kush janë shifrat e vërteta.
kurse shifrat e vërteta tregojnë në zgjedhje. Sërish u bëjtidje lëse të mos që të përballen me opinionin dhe të mos fshehen, dhe se nga kjo anketë nuk ka ikje. Sa i takon pajtimit, ne nuk e kemi problem me askënd për të ulur e të bisedojmë, për shkak se BMRO dhe PMN është parti demokrishtere që ofron dorën. Ne nuk harojmë, por falim. Por për kriminalet në politik, pajtim do të ketë atëherë kur do të përballen me përgjegjësinë për të bëmat e tyre ndaj Maqedonisë si shtet. E kreu i BDI-s Ali Ahmeti tha se zgjedhjet e parakoshme nuk ofrojnë zgjidhje dhe se preokupimi kryesor i vendit duhet të jetë sigurimi i votave për ndryshimet kushtetuese. Ahmeti tha se zgjedhjet do të mbahen në terminin e rregullt. Tash, sa u takon zgjedhjet e parakoshme, mendoj që nuk ka asnjë arsye që ato të organizohen. Vendi përballet me një situatë shumë ma që kërkon zgjidhje, ndryshimi i kushtetutës. Me ndryshimin e kushtetutës, ne na mundësohet që të fillojmë negociatat për antarësim në bashkimin Europian. Ndaj prioritet mbi prioritetet është se si të arrijmë deri te dakordësia për këtë ndryshim dhe mbajtjen e mbledhjeve ndërqeveritare që duhet të mbahet në fund të këtij viti. Shërbim më të madh njerëzve se sa ta antarësojmë vendin në bashkimin Evropian, nuk di që mund të bëjmë ndonjë shërbim tjetër. Prandaj, zgjedhjet nuk ofrojnë zgjidhje, kështu që zgjedhjet do mbahen në afatin e rregullt në pranverë të vitit të ardhshëm, kurse një plotësim nëse VMRO i pengon të qenurit të bashkimit demokratik për integrim në drejtim të vendit, ne me automatizëm kemi paraqitur vullnetin e fort dhe qëndron pranë atij vendimi, ne tërhiqemi nga ekzekutivi në momentin që ata votojnë ndryshimin e kushtetutës. Kreu i Lëvizjes Besa Bilal Kasami ka bërë thirrje që të thirret takimi liderëve ku do të diskutoheshin zgjedhjet e ardhshme parlamentare dhe presidenciale. Sipas tij, këto zgjedhje duhet të mbahen njëkohësisht. Opozita Bashkuar Shqiptare tani më është e gatshme konsoliduar që në zgjedhjet e radhës, kur do të qofshin ata të parakoshme apo të rregullta, të dalë fitues atyre zgjedhjeve. Gjithçka që ka të bëjë që procesi zgjedhor të jetë fair, demokratik dhe i pranueshëm për qytetarët, që ata në formë dhe me vullnet të lirë të shprehin të drejtën e tyre të votës, ne jemi të gatshëm që të kontribuojmë, të marrim pjesë që këta zgjedhje të jenë zgjedhje fair, demokratike dhe të pranueshme për qytetarët. Gjithashtu, ne bëjmë ftesë që kjo qeveri sa më shpejt të reflektojë, të caktohet takimi liderëve dhe të shpallen zgjedhjet e parakoshme. Maksim Dimitrievski promovon partinë e re politike. Ky subjekt i ri politik vjen në vigjilje të zgjedhjeve presidenciale dhe parlamentare, kurse formimi i tij ishte paralajmëruar që në mars të këtij viti. Nismëtarët e Partisë së Re paralajmëruan se që sot do të nisin me grumbullimin e nënshkrimave, me qëllim që sa më shpejt të regjistrohen si subjekt politik dhe të nisin me punë. Kryebashkiaku i Kumanovës Maksim Dimitrievski mbrëmë në Shkup ka promovuar subjektin e ri politik, Lëvizja për Maqedoninë tonë, EDI. Dimitrievski si ideatori i Lëvizjes, bashkë me përfaqësues të 10 shoqatave qytetare nga POA qyteti, nënshkruan nisme për formimin e partisë politike. Motoja e partisë siç thotë Dimitrievski është nga qytetarët për qytetarët. Sipas tij, qëllimi nuk është të jenë në opozitë, por të fitojnë pushtetin kurse hapin e parë që do të ndërmarrin nga kjo pozitë do të jetë shfuqizimi i kodit penal. Qëllimi ynë kryesor është të kthehemi në themelet e shtetësisë sonë që shkelen vazhdimisht. Lindenasjet e asnjëmit do të qëndrojnë si hije, kurse ne do të shkelim përpara dhe nuk do të bëjmë dallime për askënd, as sipas besimit përkatësisë etnike, por do të jemi të bashkuar për Maqedoninë. Në këtë rrugë ne maqedonasit duhet të mësojmë nga bashkëqytetarët tanë shqiptar, të arrijmë konsenzus kombëtar të popullit maqedonas.
Nëse këta nuk e bojmë, nuk do qemi. Si që duhet, thika kam bëritur diri në Korsk. Maksim Dimitrievski për momentin është duke realizuar mandatin e ti të dytë si kryetari komunës e Kumanovës. Të parin nga viti 2017 deri në vitin 2021 e fitoi si kandidati LSDM-s, pasi nuk mori besimin e partisë për mandatin e dytë. Ai në zgjedhjet lokale në vitin 2021 u paraqit si kandidati pavarur me Shoqatën për Kumanovën tonë. Viti i ri shkollor dhe akademik nisi me probleme të vjetra. Për zhvillimet në sferën e arsimit dhe për problemet me të cilën përballen nxënësit, studentët, por edhe mësimdhënësit, mbrëmë në Klan Debat u prononcua ministri i arsimit dhe shkencës Jeton Shaqiri. Ministri i arsimit Jeton Shaqiri në Klan Debat duke folur për problemin e nxënësve shqiptar në një kosh, tha se për herë të parë ka interes kaq të lartë institucional përveç prindërve dhe shkollës, tani në këtë çështje ka edhe palë të tretë dhe kjo palë sipas ministrit Shaqiri janë prindërit e nxënësve Maqedonas. Shaqiri thotë se ka vështirësi në gjetjen e një personi që do ta ecë punën përpara në bashkëpunim me mashin. Marrja e kompetencave, çka nuk kupton? Nën kupton që në momentin të cilën ne vendosim për të marrë, kemi bazën juridike, ligjore, kemi bazën për të marrë, duhet një person tjetër i cili, nga ana e Ministrisë së Arsimit dhe Shkencës, do të marrë përsipër të krye obligimet. Do thoja drejtori i ri i cili do të emërojë Ministri i Arsimit dhe Shkencës në komunikim të cilin e kanë pas nga kabineti im me të gjithë mësimdhënësit për arsye të situatës së krijuar tash në shkollën e Negoshit, nuk mund të gjendet një person përgjegjës i cili do të shtyjë mtutje procedurat. Në lidhje me çështjen e teksteve shkollore, Shaqiri tha se ka përfunduar shpërndarja e librave për pjesët më të madhe të nxënësve dhe sipas tij ka përmirësime në këtë çështje dhe se shifrat e prezantuara janë të mëhershme, ndërsa situata reale është ndryshe. Por për shumicën e gjeneratave, viteve, për shumicën e nxënësve në arsimin fillor, më shpërndarja e teksteve ka përfunduar. Kur po e përmend që ka përfunduar nga klasa e parë deri në klasën e 9, vetëm për klasën e 6 gjithësisht, që kemi qenë më transparent sa i takon secilës procedurë dhe para 3-4 ditëve kemi dhënë dhe raportin e fundit, por dhe në momentin që bisedoj, ditën e djeshme, ditën e nesërme dhe mbas nesër vazhdon dhe shpërndarja e këtyre teksteve sa i takon klasës së 6. Në lidhje me këtë çështje, Komisioni për Mbrojtje dhe Parandalim nga Diskriminimi paralajmëroi padi për Ministrinë e Arsimit, por Shaqiri gjatë emisionit të tha se ende nuk ka pranuar një të tillë. Mbahet seanca e parë e Komisionit Parlamentar për skandalin në onkologji. Në kuadër të punimeve të këtij komisioni do të dëgjohen dëshmitarët dhe ekspertët që lidhen me këtë skandal. Komisioni hetimor për skandalin në rastin e onkologjisë ka mbajtur sot seancën e parë ku sot para deputetëve kanë referuar ministri i Brendshëm Oliver Spasovski dhe ish ministri i Shëndetësisë Bekim Sali. Ky i fundit duke folur para anëtarëve të këtij komisioni tha se të gjithë institucionet relevante në vend kanë qenë të vetëdijshëm për mungesën e barnave në klinikën e onkologjisë dhe se ai ka tentuar të zgjidhë këtë problem. Sledstveno, go povikav doktor Nino Vasov. Kam thirrur doktor Nina Vasov, menaxher përkatësisht drejtore në klinik, të siguroj plan të realizueshëm dhe vizion për tejkalimin e këtyre sfidave. Por fatkeqësisht, kërkesa ime u përmbush me heshtje. Si rrjedhoi kësaj, kërkova nga Nina Vasov të dorëzoj dorëheqje, e cila u realizua dhe në ditën e njëjtë u emërua doktor Violeta Klisarova, që ndërmori rolin e ushtruesës së detyrës, drejtor medicinal i klinikës onkologjisë, duke prezantuar plan për zgjedhjen e problemeve për të cilët bëhet fjalë. Në kuadër të punimeve të këtij komisioni do të dëgjohen dëshmitarë dhe ekspertë, si dhe do të shqyrtohen aktet dhe dokumentet që lidhen me skandalin në klinikën universitare. Kryetarja e komisionit hetimor, deputetja e vëmëro të PMN-s Rashela Mizrahi, deklaroi se si parti politike kanë sjell 44 dëshmitarë që do të duhet të dëshmojnë në lidhje me rastin e onkologji. Skandali për keq përdorimin e barnave në këtë klinik u publikua fillimisht në media dhe më pas prokuroria kreu bastisje në klinik dhe në banesa private ku konfiskoi kompjuter, të dhëna digjitale dhe dokumentacione. Ekspertiza do të tregoj nëse për shkak të përfitimeve ka pasur tregtime terapit, respektivisht me jetet e pacientëve.
Në fshatin Rashë të komunës së Sarajt u promovua projekti i cili do të përmirësoj sistemin e ujësillësit për vendbanimet e kësaj komune. Kompetentët thonë se përmes këtij projekti jepet fund problemit të kahmoçëm ujë të pishëm për banorët e këtyre fshatrave. Do të ketë ujë të pishëm në për të gjithë fshatrat e komunës së Sarajt. Problemi për ujë të pishëm po i vjen fundi, kështu tha sot kryetari i komunës së Sarajt Blerim Bexheti në promovimin e projektit për përmirësimin e sistemit të ujësjellësit në këtë komunë. Është projekt shumë i rëndësishëm që nuk do të ketë ndërprerje për vendbanimet, do të thotë do të ketë 24 orë ujë të pishëm për vendbanimet Rashçe, Kopanic, Bojan, Laskarz dhe Bukovic dhe mbetet që komuna e Sarajt që t'i harton projektet cilat vetëm se janë në fazë përgatitore duke u punuar për vendbanimet Çajlan dhe Semenisht. E pranishme ishte edhe kryetaria qytetit të Shkupit Daniela Arsovska e cila shtoi se deri vitin e ardhshëm projekti për ujë të pishëm do të përfundoj. Në fillim të vitit të ardhshëm, ky problem i cili është gati 30 vite, më në fund do të zgjidhet, do të ketë ujë të pishëm për të gjithë banorët e këtyre fshatrave dhe së bashku me komunën e Sarajt ne do të kontribuojmë në realizimin e shpejtë të këtij projekti. Ky projekt tash e sa vite vazhdimisht vetëm është premtuar, ndërsa kësaj radhe autoritetet lokale zotohen se shumë shpejt do të vendoset në funksion me çka do t'i jepet fund problemit të kahmoçëm të këtyre fshatrave për mungesën e ujit. Me kaq përfundojmë këtë edicion, ju falenderojmë për vëmendjen, mirupafshim.